Mshelesh. Po, prej ora 10 fillojnë punën ata. Ah, okej. A ka naj vend që muj me prit, naj kafe, naj sen? Po, ka kafe, restorane qëtu afër. Ah, okej, se nuk pi di venet sa ko marrë dhe të i mësu jam. Pse i ka i tje? Jam i Gjermanisë. Qysh i Gjermanisë, në Kosovë i ka i tje. Nuk e di sa ju marrë dhe edhe tash jam të njoft me venin. Nuk e di në Kosovë i ka i tje, a? A kur se ko në Kosova? Jo, tash sa ko marrë, se unë jam lind dhe jam rrit atje, e Interesant, sa mirë po fol shqip. Pa i po, nana kur s'na ka lonë në shtëpi me fol gjermanisht, edhe masanej veç këshyrsha programe të Kosovës, gjuhën shqipe dhe jam shumë krenar që di me fol. Faleminderit nanës tem. Bravo, be. Sa mirë kur rrit kësi djali. Çfarë djali? Po qështu si ti që din me fol mirë shqip edhe bukur, edhe që s'nijet i huj në vend vet. Po, faleminderit shumë, faleminderit shumë. A po don me tregu ku ka afër këtu kafe me pi nëse don? Qoftë se mundesh, të lutem. Po, normal. A pesha atje në fund të objektit? Okej. Lakon djathtas, edhe në fund të rrugës është një lokal shumë i mirë, unë zakonisht që aty e pi kafen. I bojnë kafet e mira. Okej, faleminderit shumë, shumë faleminderit. E, më fal, a po vjen edhe ti me pi një kafe? A jo, unë tash se kam kohën e pauzës. Po një ide, e marrë me veti edhe ta bie pe në zyrë, ndoshta nuk prish punë me pi diçka, pse si në pauzë? Jo, normal, nuk prish punë, po s'ka nevojë mu harxhit. Jo, po se unë po kom qef vet. Po hajt, okej, qysh dush. Okej. Emrin që e ki më ta shkru ato? O jo, këtu si shkrujnë emrat heq, po e Dona kam emrin. Shkurt më thrasin Dona. Ha, ha. E Dona, Dona. Po. Okej. Më falë se harrova çfarë kafe e pin? Amerikane me qumsht. Amerikane me qumsht, Dona, Dona. Për shkuj se harraj. Ani shkruje. E Dona, Dona. Okej. Shihemi. A i ke bo detyrën ti? Po. Edhe në matematik, Po, krejt. edhe atë të tjerat? Krejt. E mirë. Qa ke vesh? A po duket një çantë të musliman? Po. Dal, dal. O gjysh, apo më kop në krah? Qysh? Në krah, po më kop. Ja, me me di një rrit, tash është me të kap në krah, ku muj me qunë ty në krah, nali? Ai, ju ti, ja nuk muj vallaj, me di nuk muj. Që s'pa jet? Po, pritaj. Jam lodhë. Po, plitaj, qysh bërë po pritaj, në di që ka kaq më hec, hec, hec me të bajgor, hec. E... A ke shti krejt librat? Po. Krejt fletoret? Po. A ke marrë atë kompletin që ke pas? Po, që ke po. E, mirë. E, a thiri burimi, a thiri set? Ja, s'thiri, se është me qatë farë Ramadanin, qatë Ogjën Ramadan. Me kënë? Me Ramadanin ishin bo bashkë të punu tash janë. Bile edhe pak kishin me marrë hallën, kishin me ardhë edhe me marrë hallën. Kush tha? Halla de? Ha, halla. Hajde, O gjysh ka përshkon? Shkollë, dhe hajde në shkollë. Po shkolla kneje. Ka? Kneje shkolla. Pani dhe se knese dhe më ti tani uve janë e knese s'pedim ka në shkolla, normal që kneje është. Me kanë thojsh, ta që burim? Me qatë axhën Ramadan. Amerikane me qumsht për Donën. Emrin s'pja shkrujshin. Po, sa shpejt. Faleminderit shumë. Bosh mirë. Po tash dush me shku se e kom shefin këtu e s'kom qef me më thonë ajsa. Okej, okej, fal. Pauzën, sa ora e ki? Prej ora 1. Hajt tash. Okej, bosh mirë. Donë, më fal, a je lodhë? Jo pak, çka je tu bo ti këtu? Po të pres ty, me dalë në pauzë, me hongër naj sen. Nëse mundesh edhe, me më kallzu naj vend, sajde, ku ka bukë të mirë. Që sa je tu prit ti këtu? Nuk e di, s'e kom kqyrë orën hiq. Në call center a ke? Po kesh, më thatën që të lajmërojna. Ha, po me siguri të marrin punë ti besoj gjermanishtën e din, apo? Ja, ja, natyrisht, ja. E, po mirë, hajt, masi ti më qarose me kafe, po qarose unë me drekë. A nein, ka një shans, po më nuk ka shansa se unë po du sot ti herave tjera. E, pse po menon herave tjera? Po nëse më thirrin punën që sa ide jam çdo ditë, masanena, kojshi mo jeme, që ta? Ha, po. Ani mirë, hajde po shkojmë pra mos të vonona.